në sistemin këtu në sallë, ndërsa materialet në sistemin i parlament dhe në faqen e kuvendit në internet. Ju njoftoj se me shkresën e grupit parlamentar Partisë Socialiste, zoti Bletar Çursi caktohet kryetari i grupit Miqësisë Shqipëri-Gjermani dhe zoti Fadil Nasufi caktohet kryetari i grupit Miqësisë Shqipëri-Bullgari. Ju njoftoj se në kuvend është depozituar kërkesa me numër protokolli 705 datë 21/2/2024 e kryetarit të grupit parlamentar Partisë Socialiste për ndryshimin e rendit së ditës seancës së sotme plenare datë 22/2/2024 ku kërkohet heqja nga rendi i ditës së projektligjit për dhënie amnistie në bazë të 949.3 të rregullores kuvendit. Nuk e kërkon njëri fjallën, atëre hedhim në votë. Kush është dakord për ta hequr? Kush është dakord për ta hequr? 74 vota pro për ta hequr nga rendi ditës, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, kërkesa miratohet, hiqet nga rendi ditës.